Knaqësimi ju pasë këtu në studio. Faleminderit, kësi. Faleminderit, kjo është Kosova që për e dje kur jemi nisot, më në fund më rritë, më rritë. Ka shumë ko, merë me ardhë. Mirë po, Knaqësi, prapë mbrejtët në ko, sot jemi në ko, sot kemi ko me diskutu gjere gjatë për temat ndryshme. Po fillimisht, po nalemi te java e bibliotekës. Është edicioni 19 këtë veç organizohet në Kosovë. Që që shenje, sa është e rëndësishme kjo jave dhe sa është gje e mirë që organizohet? Cili t'je shtrut? One po ju drejtona dyve, tash okay. Ju zgjadhin cili po dorim më përgjigj. Mund pjetë për përsi okay, këtë. Java bibliotekës, këta organizohet institucionet tona në Kosovë dhe qëllimi këtë kësoj është që të bëhet sensibilizimi i librit dhe sensibilizimi i bibliotekave tona në Kosovë. Jemi në një kohë, në një gjendje, kur vërtet shumë biblioteka tona gjatë luftës janë shkatëruar, dhe shumë mrena aty në biblioteka janë shtukur dhe shumë libra. Pra, institucione dhe ne si shoqi duhet bëjmë qëmës që biblioteka tona t'i kemi të mbusha me libra dhe me tituj nga gjitha fushat dhe sferat. Nëse bisedojmë për bibliotekat, është një temë, një gomë, jashtëzakonisht e gjerë, për arsye se biblioteka si institucion e ka një rëndësi të jashtëzakonshme, me të cilën identifikohet vetë populli, por identifikohet edhe vetë shteti. Ne dimë se biblioteka ka një histori shumë të gjatë, për shembull që nga Aleksandria, do më që nga Aleksandri i Madh, kur themelë bibliotekën e parë në Aleksandrin në Egjipt, e kështu me radhë, mande bibliotekat në perandurin e Romës, e kështu me radhë. Pra, vetë bibliotekat janë ato të cilat e tregojnë historin dhe gjenezën e një popli, kulturën e një popli, e kështu me radhë. Pra, bëjthire ose kërkesën nga institucionet që të kenë kujdes dhe të punojnë sa më shumë në mbushjen e bibliotekave me libra të rinjë. Aslan, që sheshe edhe ti këtë pjesën e organizimit javës bibliotekës, ma ndaj me ndalë edhe ti biblioteka. Spori, falemderit për ftesën në studijen të uj, falemderit për televizionin të vënjë, falemderit nga ju, moderatore, që vëdheqin e këtë emision të hershëm, që vërtet e begatoni me lërëshin edhe temat cilat i trajtoni edhe i shtjeloni këtu. Pikrisht për këtë televizion të vënjë, që i ju jep hapsir, librit, krijuesve, letrarve, shkrimtarve, piktorëve, artistëve, gjithve, është një falendrim shumë i madh nga ona jonë. Ndërsa këtu po e shoqën studio thirrmi për emisionin për librit, java e librit, java e shenjtë që kemi quajtur siç është java e shenjtë për të gjithë muslimanët që është shabje për të krishterët që është 24 dhjetori, edhe këtë për neve, për gjithë të lexuesit është një javë shenjë, një ditë shenjë, po pa të cilin në këtë tavoli nuk e shoh asnjë libër dhe ne si mysafir vimë dorë xhepa pa asnjë libër dhe ne sikur ne jap me kuptuar që vërtet aq pak i kushtojmë edhe ne vetë që kemi qenë në studio, aq pak i kushtojmë librit të rëndësi edhe leximit, ka qenë dashur të jetë në një vend, në një atmosferë ndoshta të librit, kur flitet për librin edhe bisedot për librin. Do shtë nëse kishim realizu me një bibliotekë ose në shtëpim botuse të zëtri Fatmirit, i shkon e mbushur me libra. Me siguri po, dhe kishme qenë me siguri një atrektivitet. Ose ju më rajnë pasjel botimet e juaj atë fundet, librat e juaj të fundet. Edhe të unë i lashin qanta tje librat, se Edita i mora me veti që ti kemi edhe këto në studiot, ju prezentojmë, sepse vërtet, edhe shikusit është një pasqyrë e mirë, kishme qenë ose në prapavijë, ose këtu në tavullin të kishim edhe librat. Me gjitha të kjo është e të i kalushme për shkak të kohës edhe cilin e patëm. Po, java bibliotekës është një javë. Jashtë zakonisht të rëndësishme, po për posë sensibilizimit për librin, për krijuesit, për shkrimtarët, për autorët, gjithsesi do të trajtoheshin temat e ndryshme, por për posë mysafirëve cili do t'i keni krijuese, dhe unë kisha thonë që edhe të vetë televizionit ta ketë një emision të tillë java e librit, apo e trajtuar në televizionin tuaj që ju i jepni hapësirë, sepse, po them sepse, e përmes këtyre hapsirave që jepni, përmes sensibilizimit të librit, përmes javës së librit apo javës së bibliotekës, edhe vetë lexuesit i qasni, i afroni shikusit që të jenë më afër librit. Këtë do ta kishit bërë sikur të tërë java të jetë në televizionin
tuaj, të thirën autor, shkrimtar, të thirën lexues për veprat e tyre të lexuara, të trajtohen tematika të tilla, edhe jo vetëm biseda, por të ketë edhe shtjellime, kritika letrare, kritik letrar me të cilët do ta përmbushnim krejt javën e bibliotekës, se java e bibliotekës nuk e ka vetëm me shkrimtar, me lexues, por e ka edhe me redaktor, me recenzent, me kritik letrar, me veshtrues. Si vjen deri te një libër? Pastaj në forma të ndryshme kisha me thonë që edhe vetë biblioteka, kur isha në hapje të bibliotekës, trajtohet një temë shumë interesante, letërsia në fatmirisht, letërsia në analet, letërsia ju në analet evropiane, të zonë në shkrimtar të ose autor ton të cilit kanë depërtuar në Europë, të thiret, të flitet në Bruxelles, si që ishin shkrimtar të ton të anatemuar në atë kohë në sistemin Jugoslav, si që ishte Jusuf Gërvala, si që kishim shkrimtar të anatemuar të asaj kohë Adem Demaqin, për plët shkrimtar të tjerë me cilin duhet të shtjelohen spaku të i kujtojmë në këtë javë të bibliotekës, të i kujtojmë ata për mes veprave të tyre, jetën së tyre, krimtarisë tyre, veprimtarisë tyre, gjithë opusin poetik të tyre, ta përmbushim në këtë javë të bibliotekës. Pra, këto do të ishin, si sugjerim, edhe për bibliotekën, jo vetëm për jugës, ju të fundit jeni një televizion, nështë më të e për që e afroni lexuesin, e afroni shikuesin, edhe afroni të gjithë e këtheni librin, e këtheni tek shikuesit. Aty ku e ka vendin. E tregu që java bibliotekës për ndryshë është edhe java e shenjë për juve. Edhe për se cilin prejnive duhet jetë të tilë në momentin që librin e konsiderojmë si mikun më të mirë. Qysh i pot kritu aktivitete që në realizu deri sot? Është dita e 4 sot edhe sa është shini të arsyshme kritu aktivitete që kanë qenë prezente gjatë kryet ditve prej orve të para e deri në përfundim të aktiviteteve që po besaj përfundojnë diku ka mbrëmja. Këto aktivitete rrëth javës e bibliotekës isho si aktivitete të mirat të cilat besoj se dhe të ndikoj në sensibilizimin edhe të përveç sensibilizimin e masës e gjerë të lexuese por edhe të institucioneve të tjera si që është për shembull Ministria Arsimit, Ministria Kulturës dhe shtëpit botuese dhe në brenda këti të rekonshe që në të ardhme të arritë një bashkëpunim më i madhë sepse është këtë rekonsh i cili edhe e mbush dhe furnizon biblioteka të unë asët në Kosovë. Ne kemi problemet mblo rrëth bibliotekave për arsye se nuk ka një koordinim në mes ministrive, pra si do mos Ministrisë e Kulturës dhe Ministrisë e Arsimit. Për shembull, Ministria e Kulturës ndihmon shtëpit botuese, ndihmon autorët, kurse Ministria e Arsimit është për çështjet e librave dhe teksteve. Mirë po, brenda Ministrisë së Arsimit nuk është vetëm letërsia, por janë edhe librat dhe tekstet shkollore për të cilat kujdeset ajo. Atëherë, ne kemi trajtuar këtë problem edhe me Ministrin Qeku të Kulturës, që të kenë një këshill dhe ai këshill i Ministrisë së Kulturës të bashkëpunon me Ministrinë e Arsimit në mënyrë që kur të bëhet përzgjedhja e librave për bibliotekat, sidomos bibliotekat e qyteteve, gjitha qyteteve në Kosovë, të kenë një renditje dhe të kërkohen libra të cilat janë të nevojshëm, por edhe libra të cilat janë duke u krijuar sot. Për shembull, marë disa raste, biblioteka e qytetit në Gjilan ose në Podujiv, hapin tender për furnizim të asoj biblioteke, dhe atë listën që e kërkojnë me libra, është një listë e cila, për shembull, ata titujt, ata libra kanë qenë vetëm në ish Jugoslavi. Dhe problemi tjetër se në para viteve të 90-ta në Kosovë kishëm vetëm një shtëpi botuese, Rilindjen, e cila sot nuk funksionon. Dhe nuk kërkojnë libra që prodhohen dhe botohen pas lufte. Që mandej hasin edhe në probleme. Dështë ta kishin zhitë edhe ma te për interesimin e lexuesve, me u drejtu bibliotekave e blerjes librave të ndryshëm. Po, gjithsesi, sepse titujt e ri në Kosovë prodhohet një numër jashtëzakonisht i madh i titujve të letërsisë. Do shtam rana vite dhe i 1.000 ose dhe i 4.000 titujt. Ata titujt asë njo nuk jene për bibliotekat e qyteteve.
kjo është një problematikë të cilën duhet të diskutohet dhe gjendet një zgjidhje. Që ndoshta edhe ju si shkrimtare e hasni, mirë po edhe lexuesit i shohin ndoshta ato botime në rrjete sociale, mirë po që s'kan mundësi me u qasë nëpër biblioteka. Nëpër biblioteka, jo. Unë i kisha me shtu me ndërhyrë, fatmi nëse ke përfundu. Po. Pikrisht në javën e bibliotekës duhet të shtruhet edhe në mënyrë institucionale, të zonë, derisa Ministria e Kulturës subvencionon disa krimtari, ose duhet jetë edhe java e subvencionimit të librit nga Ministria e Kulturës edhe Ministria e Arsimit. Në të kundërtën, Ministria e Kulturës, të zonë, sikur i ndëshkon krijuesit sepse përmes manifestimeve të cilat do të duheshin të ishin në javën e bibliotekës, do të për çdo mbrëmje të kishte orë letrare të zëm në bibliotekë në Prishtinë, në qendrat kryesore ku i kemi të zëm në rajonale si që janë Prizreni, Peja, Gjakova, Gjilani, edhe të ishin për çdo mbrëmje orë letrare, takime me shkrimtar, biseda, tryezat, rumbullakta, që të shtroheshin tematikat në të kundërtën, Ministria e Kulturës ta zëm, si kur i ndëshkon krijuesit, thotë në subvencione do të marrin pjesë vetëm ata që e kanë fakultetin e artë, ta zëm, vetëm artistët. Si kur ne jemi në grupë me liber edhe i kemi dalë në fund, kemi arrit kulminacionin në tavan të leximit edhe ta shtik themi qasjes të vërtetë manifestime letrare. Artistike. Me këtë po tregën që s'ka barazi, paka shumë të kjo pjesa e subvencionit. Problematika të subvencionit është se, për shembull, ne OJQF subvencionohet deri me 100.000 euro, kurse tek libri, për shembull, për botim, që është libri në dorëshkrim për një autor, jepen dikon 700 euro ose 500 euro. Do më është një dalim shumë i madhë, për 100.000 euro në 500 euro, ose në 2.000 euro për një shtëpi votuese me 2 titoj 3. Që do të ishte e kundërta, do të kishte që janë më mirë të ishte kundërta, por shembull ta përkrojnë librin sa më shumë dhe të derdhin pore sa më shumë tek libri. Sepse aty kundërta qëndron e armi e rinis. Prodhohet sot, shtypet sot, e mbetet gjithë të jetën, kurse aktivitetet ndryshme kulturore, okay, edhe ato kanë rëndësinë e vet, mirë po të mbahen sot dhe nesër ndoshta mundet të mos jenë. Për shembull aktivitetet ndryshme nga ajo që në qytetet të ndryshme. Po libri është, nëse s'keni pyetje, kisha pra plotësim, se është bashkëbisedim, më duket shumë interesant. Shikofat mirë, libri, edhe ma mërë me një që është të pajtoni, që është një mësim, një mësus në vetën heshtit të cilin e edukon edhe e mëson lexuesin. Andaj, gjitha ato të këqija që sot për fatë keq po në vinë, të cilat në ndodhën edhe kovet fundit, janë në rezultati këtynit, të mos aktivitetit edhe mos begatimit me veprimtarin e librit, sepse librit, si kur akcivi personaliteti kishte ledzuar një vepër letrare, aj nuk do të bënte një krim të tilë, ose nuk do të bënte paqavrat të ndryshme të cilat të lejnë mëk edhe po të mëkën edukatës son të cilë i son, sepse televizionet tonë për fat të keqë, po thëmë falë, nështë televizionit ju që e përmbushni, televizionit të tjera e përmbushin me emisionet të tila të degenerimit muzikor, të shfrenimit total, edhe sintekset kongët, muzikës, lëshohen atje me orë të tona dhe vazhdimisht atos, lëshohen ato ndikojnë, sa do kudon ndikojnë negativisht të gjenerata e re, ato nuk e edukojnë, ato për kundërzi e degenerojnë ato. Libri është liber edukus një mësus në heshtje, asë nuk të bërtet, asë nuk flet, e ledzon knashesh, po vetë vetë ju ajte dukon, të frimzon. Dështë anë vëshme kishme qenë gjithësese dhe kjo. Dhe kjo është ajo që libri duhet gjithësesi të afrohet pran ledzusit dhe televizionet tonë do t'i përkushtojnë më shumë edhe vlerë të jepin hapsin më shumë biblioteka o librit, sësa një kongëtarës, akcilës kongëtare, dhe rrithë sa i tatë k
ku i ke lythojt, ose ku i ke në gjyth lokt, ose sop mirë po të rinj, nuk i thot cilën vepër e ke lexuar, po ku i ke lythojt, të cili hu sop mirë po të rinj. E përmbush një emision të tërë, ndërso për neve me libra, thot, shpejt se, s'kemi kohë, na vjen keq vetë 10 minuta, ose për të bërë një reklam, ose për të përmbush një synim të cilën. Po besoj që kjo pjesa e kohës minutazhës, dëmi me pas mirë kuptim edhe kuptojmë këtë pjesë, mirë po që... Secili misafir, secili artist, secili e ka atë pjesën e vetë ndome. Tashmë, unë për ty nuk mund më të pyes se ku i ke thojt, ku i ke lythojt. Se këtina orë. Mirë po që për një artiste, ajo është që ajo intereson personave që e dëshirojnë dhe që e pëlqen si artist, e pëlqen si kong. Mirë po që unë e përdu më të pyta shtylan. Qka e të punu kost të fundit? Po, jemi duke shkruar veprat, krim të rrit. Morim pjesë tash në konkursin e Ministrisë së Kulturës për librin, për i afru aktivitete letrare, kulturore, artistike, trashëgimis kulturore për t'i afruar dhe këtë do t'a bëjmë edhe në Kosovë, edhe në Suedi, në Malmet Suedis, edhe në Helsinki, në Finland, atje ku veprimtarin ton për pos rrethit ton këtu kombëtar të qesim letërsin ton edhe në soazat në ndërkombëtare. Andaj të gjitha këto gjatë javës së bibliotekës më merr mendje që duhet të shtrohen dhe biblioteka si barci këtij aktiviteti do të thirr shtëpit botuese të para përgatitet, jo veç ad hoc të thotë e kom javën e bibliotekës, morë një grusht mjetë atje dhe tash vrap të organizoj java bibliotekës një vit përgatitet, thirrën shtëpitë botuese, thirrën lexues, kritikët. Çfarë do të brenda kësaj jave, çka do t'i ofrojmë? Jo një shablon të vjetruar edhe të ngjashëm. Të një tretshëm, një shablon i një tretshëm, një soi edhe vërtet tani nuk e ka atë efektin i vet sikur të kishte begatil, arushim, tematikën, trajtesat të ndryshme, edhe vet lexuesit që na do t'i kishim pranë librit. Sepse as ju, as ne nuk do të ishim ata, po të mos kishim lexu vepra, po të mos ishim... Sa ka interesim, si për javën e bibliotekës, ashtu edhe për librat në përgjithësi, ndoshta edhe ju, zotri Fatmir, si shtëpi botuese, mundim na tregu edhe pak më tepër rreth kësaj pjese. Po, shqyqeni, përgjithësisht është një përshtypje se në Kosovë nuk lexohet libri. Ashtë e gabume, kjo përshtypje? Ashtë e gabume, por ashtu se nga përvoja ime, si shtëpi botuese, që 10 vite dhe si pranarës të shtëpi, duke marë pjesë në përpanajire të ndryshme, e kom po se të mund në shot drejt për dese, a lexohet libri apo jo. Këtë vit, unë organizova panajirin, po dojeva 2022. Dhe shumica kolege më thanë se, po, ku panajirë, të libri në Podujev, sa atje nuk lexohet libri. Dhe kisha atë frikën e madhe se mos ndodh ajo dhe vinë shtëpit botuese nga gjitha trevat shqiptare, nga Shqipëria, Kosova, dhe nuk shesin asnjë libër, atëherë është e tmerrshme për mua si organizator. Por dolje kundërta. Gjatë atyre 30 ditëve vazhdimisht poshtë njerëzit vinë në panajër, vizitojnë dhe blejnë libra. I janë tetëshëm. Domthonë njerëzit blejnë dhe i çojnë në shtëpitë e tyre dhe i lexojnë. Pra nuk është ajo se nuk lexohet libri. Unë e posh këtë vit, po është edhe në panajirët e tjera, në Prishtinë, në Tiranë. Pra përgjithsisht tek shitet libri, atëherë edhe lexohet libri. Pra mund të themi se lexohet libri, mirë po tani është problemi tjetër se çka i ofrojmë ne lexuesit si letërsi. Tash nga përvoja, pra flas, për shembull, është edhe trend botëror, po edhe në Kosovë veprat me poezi lexohen shumë më pak. Ose ndoshta lexohen shumë, por blehen shumë pak. Pra arsye se një vepër me poezi e lexon brenda një ore ose një udhëtimi me autobus, kryesisht shitet dhe blehet dhe mendoj lexohet romani, novela, historitë të ndryshme, që janë atraktive për lexuesit. Edhe pikrisht ndoshta kjo pjesa e organizimit panajireve e gjanave të tilla është edhe pikrisht shkaku i mungesës që bibliotekat tona e kanë me botimet e fundit. Po më duket ende nuk isha i qartë rreth. Duhet të ndrohet qasja nga institucione dhe personat përgjegjë. Për shembull, Ministria e Arsimit hapë të nder dhe 100.000 euro për furnizimin e biblioteka të shkollave fillore dhe të mesme në një qytet. Tash, atë lisen me tituj të ri, kush e bën? E bën ata mësimdhënës që dhanë gjushipe në për ato shkolla.
dhe në atë listë fusin libra që i kanë lexu vetë para 50 viteve. Po pikrisht unë po them ashtu, dhe ndjen ndër arsye që munden edhe me largu lexuesin edhe për bibliotekës edhe për zakonisht shumë, sepse lexuesi e ka po për shembull librin Lora të Aslan Qyçollës ose romanin Tim Makthi, në për rrjetet dhe në për portale të ndryshme, shkonin për biblioteka dhe nuk e kanë edhe nuk mundet me gjetë. Nuk e gjejnë. A ju dëshpërën edhe juve si shkrimtar kjo pjesë? Kjo na dëshpërën njërë zakonisht për arsye se ata njërë që bëjnë këto lista të titujve duhet kënë qasje tjetër. Pra t'jenë ma aktiv, të shruen se qka po prodhohet në Kosovë dhe sidomos të futën e biblioteka librat që janë prodhuar që 20 vite e kënej. Ose, mund të them edhe kështu, nëse biblioteka tona i ka shkatru Jugoslavia, lufta, tashë, këto institucione nuk mund të akthejnë historinë dhe të ambushin me libra të atyre viteve. Por, historia është vetë ne, dhe mund historia do të mbushet me libra që botohen sërë. Kishëm e të plëcune këtu, të zëmë, mire të atyu ato, sepse një historie, letërsis Shqipë, e shkruar në vitet 60 nga Recep Qosje, të zëmë, që historia në letërsis Shqipë e 12. Dhe pas atyre, një histori të sot me të letërsis bashkohore, nuk e kemi me ju ofru në zëndësve, dhe do të thotë në zëndësit halat janë komponizuar me një tematik të realizmit socialiste, kemi quajtur, atë botë, realizmit socialist. Tash është një shekulli 21, letërsin bashkohore të sot me nuk e përcjellin. Kemi mbet në sajet të atyre shkrimtarve të cilët janë mësuar të plejadës e tyre të vjetër. Qëka kemi sot? Deri son, ne si shkrimtarë, përkthehemi, botohemi në analet botërore, letërsia jonë, e përfaqësojmë letërsin tunë. Ndërsa të vëndë këto, nuk e përfaqësojmë, sepse kemi mbet me, akoma kemi mbet me Jakov Zodza, të zonë me Nazime Rahmanat, atje nuk e përcjellëm trendin e letërsisë Fatmir Halimi, të zonë Ramadan. Këtë është problematika javës bibliotekës, dëmonë këtë problematikë dëshërim të trajtojmë. Pra, institucionet tona të mbushin librat me tituj që u prodhun që 20 vite, dëmonë asë një tituj që është botuar pas luftës nuk është në për biblioteka. Kjo është e dhërshme. A e në dhe këto ankesat ma shumëta që mundin me i posë? Me mirë ose miliona euro. A e këto ankesat e shumëta cilat mundin me i posë dhe ju kur drejtohen lexuesit të shtëpia botuse juja që këto libra që ne vesh se po i shojmë në rrete sociale, vesh po i shojmë, po nuk po kemi mundësi me i lexu. Po për këtë arsye edhe për diskutojmë këto, sepse sot teknologjia ka bërë vetën, rritja librit online, mandene për librarit e qytetëve private, për shumë Martini, Dukatini, ne i furnizojmë këtu. Po është diçka tjetër, kur shka ne blenë dhe do të këtë vetëm në shtëpinë e vetë, por është diçka tjetër që është në bibliotekë e cila lexohet, kthehet dhe mbetet për gjenerata për gjenerata. Dhe në këtë formë bëhet edhe historia, që pas 100 viteve, titull që janë votuar këtë vite, për shumë romanët ose poezitë, të gjindën në bibliotekë, se në për shtëpit personale gjindën. Në për bibliotekë anë është? Mirë e thatë Fatmir ju edhe atë aspektin të zonë se akcilin nga mësim dhëndësit ka me profesor universitar, po thëmë kanë me të në atë stadin e vjetër të tyre, që moshe mesatare të tyre dikun bi 60 vjetë, dhe ata e kanë ledzur vetëm atë letërsi. Letërsi në sot me bashkore nuk e për cilën, dhe studentve do mës do ja imponojnë që ti ledzojnë ato vejpër e krimtarit, cilët ata vetë i kanë ledzuar dhe i dinë si kur thotë si hoxëllar që i dinë ato do të përmenë që jojo. Letërsia bashkohore hecë në paralel me tuën, mësim dhëndësit tonë, për fatë të keqë, ligjërusit tonë për universiteti kanë metë me staten e vjetër dhe nuk kanë hecë për para, me cilët do t'i njohim me një horit e reja, si që thotë Fatmiri, të zonë në romanin e ti, letërsia postmoderne, të zonë letërsia, sot me bashkohore, haikun që e kemi, që tashkove të fundit është në trendesi për të ecjes për para, asni nuk e kemi nga ligjërusit, sepse mësim dhënë si tonë të universitetet, ja u preferojnë të zonë kolegët e tyre dhe bëtë një letërsi e miqve, kryuzve, kolegëve të tyre, të zonë, a i profesori i thotë për asistentin, asistenti ledzaj vepre në profesorit, edhe cilët këjtë letërsia jonë, cilët në bëshlëkon e tyre të një strombullari, rrëthtyre, vetëm rrëthtyre, pa u zgjeruan në të tjera për fatë të keqë, që edhe ta mësim dhëndësën.
të nuk... Te lëm pak e pjesën këtu. Lan Tregove përmende pak edhe Helsinkin edhe qytetet e tjera, vendet e tjera ku veç se me veprat e tua, me veprat e juaja po përfaqësoni Kosovën. Çfarë ndjenjë është kur atje vlerësoheni për krejt këto vepra dhe tashmë veprat e juaja mbesin atje? Kanë me u lezu prej njerëzve tuaj që veç se nuk din shumë për historinë, nuk din për juve si shkrimtar, mirë, po që po kanë mundësi me u njoftë dhe ndoshta libra që as këtu në biblioteka nuk po i kemi, po i kemi në Helsinki. Po, është një gjenje zakonisht e mirë, sepse për mu si autor është një gjenje shumë e mirë. Për kombin ton, për letërsin ton është edhe një opus shumë e madhë se sa në gjenje ime vetanake, sepse unë e përfaqësoj kombin, e përfaqësoj letërsin Shqipë edhe jenë botuar të zonë veprat e mija jenë përkthyer dhe jenë botuar në Bukuresht, jenë botuar edhe në Paris, atje në shtëpinë më të madhe, më serioze, La Harmatan, në mesin e cilët të zonë edhe është bërë për urimi librit i vepresimi letrare atje. Pastaj është përkthyer në suedisht, është përkthyer në anglisht, botuar në revistat të ndryshme në Angli. Jam ftuar të zonë me penjabit të indis të marrë pjesë dhe të përfaqësoj letërsinë shqipe atje. Kurse këtu të ne në qarqet tona jenë mbyllur, është një ndjenjë zakonisht e mirë, po mbi gjitha në pompozitetin e ish në sistemit monist, vetëm në serbokroatisht ose në bosniakisht, për kthej një autori juni bënte pompozitet shumë të madh nëpërmjet të informimit, ndërsa këtu të ne as nuk i preferojnë që të lexohet ai vepër, as nuk i gjendet si ata fatmiri nëpër bibliotekë dhe as nuk ka hapësirë nëpër televizionet të promovohet të zonë vepra ime lore, të zonë se që është përkthyer në 7 gjuhë të ndryshme botërore, tash është për urimi në Helsinki edhe në malmet suedis atje, edhe pas këtyre... është një gëxhani sukses kjo. Po, edhe është në përkthime siper edhe në gjuhën indiane, si që kam thonë në televizion, në disa emisione tjera, është në përkthime siper edhe në gjuhën indiane, edhe me këto të arritura ndjehem mirë. Pa tjetër që pupondjemi në mire dhe ne që veç se ndërgjojmë si lajmë. Tash më pëmdo këtë që mjaftu am ku me mëngjes. Mjaftu shumë për këtë ata shikus që veç se ndë nga djek. Për këtë ata ledzus, tash më për fund jemi edhe në fond kohës, cilat jenë ato vepra që ju veç se ja sugjeroni një vepër prej veprave t'juja edhe një vepër prej atyre që ju veç se preferoni mas shumë tip të kohës së sëtme. Nuk po flasim për libra që jam botu para 50 apo 100 vite. Ok, po flasë për vetën si shkrimtar. A të flasë unë për ty. Ok, lame, ta njërën e për tjetë. Unë për fatmirin kisha me thonë, lexon e veprën në romanin e ti, Makthi, i cili është prej romanën më të mire, ka marrë disa qmime, disa përurime, edhe tash është në përkthime siper edhe në gjuhë të tjera botërore. Makthi i Fatmir Halimit, veprat e Dan Ibrahimit, veprat e shkrimtarëve të tjerë, lexoni, nuk po thëmë veprën timi. Fatmirën, lidhëm pak. Përveç Makthit është... Ta është reciproke kjo pjesa. Unë e përmenda më heret veprën e Lanit në Lora, që është përkëtyr dhe në gjutë tjera. Po, sinqeresht, nuk është vështirë, dhe që unë prashtu se vërtet kemi libra shumë të mirë. Unë jam botu se dhe një shkrimtarit madhë, Kristaq Turtullit, të monë jam përfaqësu si tina këtu në Kosovë, është një shkrimtar pas Kadares, ose ndoshta dhe më i mirë se Kadaria, me 30 romanet botura deri më sot. Dhe për fatë të kesh, ende nuk arrit, për shembull, ai shkrimtar të futet në tregun, por edhe të njihet nga lexuesi i Kosovës. Pra shpesh nga lexuesi i Shqipërisë dhe atje ku jeton në Kanadë, është shumë i njohur, është i përkthyer. Mandej kemi romanet të jashtëzakonshme, është Lulzim Osmani me një roman Lufta Jashare, para dëm jashare, domthonë që për herë të parë botohet një roman, një prozë në letërsi. Fete Osmani pashtë me një roman bashkë për bibliotekat, i jashtë zakonshëm me tematik, sekreti lagjës së vdekur, se si është djegur një bibliotek në qytet pas Lufte. Propozime pa të mjaftushëm. Po besoj që nëse kemi interesem, mundemi me gjete dhe titu i tjere romanet ndryshme. Lane dhe Fatmir, falderit shumë që u bot pjesë e jona në ditën e dytë, se tha Lane shumë fështirë në Kosovë me mbrinë kohë. Une librin poetik Loti dhe Dhimbjesh e kam sjell me vete, ato e kam dhe do të adhuroj juve në javën e librit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi më ju pasu në studio. Faleminderit për ju. Respekt.